Rruga drejt antarësimit të plotë të Ukrainës në BE do të jetë gjatë, por ne do të jemi krajush. Me këtë mesazh ju drejtua presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, parlamentit të Kievit gati një javë pasi krerët e bllokut i dhanë statusin kandidat shtetit në luftë. Në një video lidhje me ligjvënësit e Ukrainës von der Leyen, përmendi progresin e vendit në rrugën drejt antarësimit dhe theksoi perspektivën e qartë europiane. Mesazhi im është shumë i thjeshtë. Rruga drejt Bashkimit Evropian do të jetë gjatë, por Europa do të jetë me ju në çdo hap të rrugës, për aq kohë sa do të jetë nevojshme, nga ditët e errëta të luftës deri në momentin kur të kaloni derën që ju çon në BE. Presidenti i Komisionit Evropian nuk kërkoi zyrtarëve ukrainas të ecin përpara me reformat kundër korrupsionit dhe të miratojnë ligjet në përputhje me normat e promovuara nga Këshilli i Europës për të përmirësuar procedurat e përzgjedhjes së pjesëtarëve të gjykatës kushtetuese, sakaq presidenti Volodymyr Zelensky i bëri thirrje ligjvënësve dhe zyrtarëve të qeverisë të punojnë shpejt për miratimin dhe implementimin e masave që i nevojiten Ukrainës për t'u bashkuar bllokut. Rruga jonë drejt antarësimit nuk duhet të zgjas me dekada, duhet ta përshkrojmë sa më shpejt këtë rrugë. Nuk duam që mungjeset e Ukrainasve të nisin aq tragjikisht si ai në Odesa me raketat ruse që na godasin. Deputetët Ukrainas duar trokitën në unison, ndërsa tre pjesëtar të gardës kombëtare me veshje ceremoniale sollën në sallë një flamur gjigant të BE-s. Thank you.